sot, ka marrë, ka pru një makinë që ka punojnë bagerë, si që thonë, rrugën të cili do të vje do të hecë ministri. Ne kemi ndalu si fshat, si bashkësi lokale, nuk e ka ndalu vullnet Akiki, për e ka ndalu gjithë fshati. Ministri, ne vje të shofë ku hecim ne, ne hecim ne. Ne 20 vjetë hecim në për atë rrugë, kretari komunës me polici, me fuqi, sot ka artë punojnë palqisht. Pretari komunës duhet të vije mirët veshtë e ne t'i vina një vendim kësaj pune gjion shtu u ba. Kjo pun do të vazhdoje edhe në tardhmen, kjo protest do dale krejt pi kontrole. Krejt do dale pi kontrole se ina të gatshëm të shkojmë para komunës, para objektit komunës, ta kina përbal kryetarin Besnik Emshiu i cili na ka mashtru gjithmonë.